Telespectatori, jeni rikthyer në sezonin e 15 në këtë P3 të emisionin Zonë e Lirë. Emisioni që unë ndjek për 15 vjetësh. Me kafe, ama kapsula, ama kafe gëzuar në gjithë nga AZD. Falenderit Gjim Zegjo, sponsor generali të emisionit. Sofia, asë në jemi Sofi, që vishet në zezë ardiondet e balerit pensioniste. Sofia që prete për cilë të ftuarit pas kulisave. DJ Qeri Maf, Nikos, baristi Nikos, që nga shërben për qefin e vetë me kafe, ama dhe jo vetëm. A dhe nga kujton se Ekspresi S03, o gjithmonë aty. Ekspresi S03, plus 30 kapsula dhurat me çmimin 29 euro. Dhe ftoj në studio tani për të folë pak për shëndetin, sepse është një pjesë interesante dhe shumë e rëndësishme në jetën tuaj shëndeti. Është interesante kur është mirë dhe bëhet e rëndësishme dhe rrezikshme pastaj kur jeni keq. Prandaj duhet t'i hapni veshët mirë. Është një rubrikë në fakt të emision që ju nuk e lini asnjëherë të shumë që dërgoni mesazhe pafund, sepse pa diskutim që sa mjekët janë këtu, ju jeni pafund që vuani nga ato sëmundje. Ja sonte për shembull, nga Spitali Amrikan mua më vijnë 3 mjek, njëri që quhet Asead, mos gaboj, një sekondë e them tani, Asead Avdyli, tjetri quhet Rinard Kortoci, ose Kortoci, dhe marrni vesh tani, dhe tjetri quhet Bleri Marapi, janë të 3 anestezisti. Ftojnë studi nga Spitali Amrikan. DJ, buy your fucking baseline. Në fakt, mi mbrëma kënaqësi që kam në studio, ju jeni të 3 anestezist, dhe para se të fillojmë, më thoni ju lutem shkurtimisht kush do ma thot një nga ju të 3, që ndryshim ka midis anestezistit dhe anestezist dhe reanimator, anestezist reanimator. Ka në ndryshim pra ky koncept, ky term? Atëherë do t'ja shpjegojmë. Mi mbrëma. Ma thuaj vetëm me 2 fjalë, mi mbrëma doktor. Juve jeni Bleri Marapi. Bleri Marapi, po. Po doktor. Kur themi anestezist, duhet themi gjithmonë anestezist reanimator? Atëre, ka 2 shkolla, shkolla amerikane dhe shkolla evropiane. Shkolla amerikane i ka të ndarë intensivistin ose reanimatorin. Ka përshtimin se ky titull që kemi në ekran, ka përshtimin se nuk është shumë i sakt? Jo, është i sakt. Pra, jeni dhe kirurg? Jo, absolut. Përveç pjesës parë, kirurg nuk jemi të 3 anestezist. Që që ledhjo të lutem, i që titullin se nuk është e sakt, janë të 3 anestezist. Ose futen mes. Sepse unë të fishet e mia në fakt, të fishet e mia që më kanë dërguar, kam Departamenti Anestezisë dhe Reanimacionit të Shtetit Amerikan, që pajisur me aparatura dhe teknologji mjekësore, fjalë fundit të gjitha këto. Një sekond, dhe më thonë, stafi reanimacionit përbëhet nga mjek dhe infermierë specialistë kualifikuar dhe me eksperiencë shumë vjeçare, duke patur parasysh shumëllëshmërinë e ndryrive kirurgjikale, dhe unë prap këtu, dëgjova kirurgjikale thashë ta themi një kirurg këtu. Fat ishte gabimi im. Prandaj dhe e bëra, prandaj do të bëjmë këtë sqarim, pra. Po, doktor Bleri. Atëherë do të bëj një shpjegim. Shkolla amerikane ka të ndarë anestezistin dhe profesionin e reanimatorit ose intensivist. Shkolla amerikane. Ndërsa shkolla evropiane që ne i përkasim, i ka të bashkangjitura. Pra, një mjek është edhe reanimator, edhe anestezist. Ne dio, shif mos e bën ndoshta, e di që e ketë vështirë tani se nuk e ke çuin e titrave, ose për ndoshta 3 anestezistët e Shtetit Amerikan. Më lejo Çani. A mund ta themi kështu 3 anestezistë e Shtetit Amerikan? Po. Më lejo të shpjegoj fjalë të tjera, ju jeni njerëz që dini gjumë pacientin para se ai të operohet apo jo. Këtë do të shpjegoj. Ishte kaq e thjeshtë. Por nuk është kaq e thjeshtë, është shumë se kaq se ju jeni kryesori në fakt, më shumë se sa kirurgu. Në qoftë se nuk kalohet një nga anestezisti, kirurgu nuk ka çfarë bën fare apo jo. Më lejo të shpjegoj diçka që është shumë thelbësore. Profesioni i anestezistit është shumë i rëndësishëm dhe ka të bëjë me atë kryerjen e një operacioni pa dhimbje. Pra, vetë anestezisti realizon kontrollin e dhimbjes, duke përdorur shumë medikamente. Sigurisht. Që quhen ndryshe koktejle. Koktejle, quhen medikamentet farmakologjike, ka shumë emra, anestetikët, unë i kam shumë qefë. Dhe janë të shumëllojshëm. Mua më ka rastësisht se të bëj disa janë ndërhyrje të vogla, kështu jo të rëndësishme, jo ndonjë tëmth, jo ndonjë këtë thuaje,
Përveç tëmthit, para shumë viteve ka me që e thuaje. Ke bërë... Apendicitin, tëmthin, një gjë tjetër këtu mbrapa kurizit, si ishte një fistur një gjë të mërshme, që më beziste, ka qenë për para shumë viteve dhe nuk e di, po me zi pres të vi prapë të bëj një operacion tjetër në spital të juve, sepse thashë gjëja më e bukur është kur të bëjnë atë narkozën, kaloni një gjendje transit pa parë, është një mrekulli ajo. Njerëz nuk e di pse kanë frikë, do të vini me qef të bënin operacione. Unë e them seriozisht. Çani, nga sot ndoshta ndryshon. E di çfarë më pëlqen doktor, më fal, Blerim që po të ndërpres. E di çfarë pëlqen te kjo pjesa, më pëlqen kur del narkoza. Unë shumë sa del narkoza, 24 orë mbrapa dalës narkozës, janë në gjendje transit pa parë. Është një gjë e mrekullueshme. Ju më shikoni çuditur, thoni me vetë ç'është ky budalla. Vërtet është gjë e papara, është gjë shumë e bukur. Çani, jeni një botë komplet tjetër, e njerëzit flasin. Keni provu akoma ilazhet e reja, janë edhe... Imagjino tani, njerëzit flasin që vinë atje për shembull, si e si ndjesh, ti që i shef kështu, brak, ti që je kështu për shefin tënd, je kështu në kravat, i shef kështu. E para njëri ngatron duke si elefant, nuk duken fare si njerëz. Vjen zëri me vibrim. Vjen zëri me vibrim. Është një film fiction, është një film, një thriller i papar, është një mrekulli. Edhe fare nuk do me u përgjigj fare, ti je në botën tënde. Se shton ata sa gjëra, po ti fare. Dhe kjo që vazhdon, dhe pastaj kur del narkoza fare, atje është momenti më i dëshpëruar, kthehesh në realitet. Përsëri. Shton, atje vjen me këmbë tokë dhe mos. Pse s'vazhdo edhe pak? Atëre lidhje edhe me këtë që po thua ju, Tani, është ne bëjmë shumë procedura të thjeshta, deri dhe ato më të ndërlikuarat. Sidomos te këto procedurat e shkurta që janë fibrogastroskopia ose... Fibrogastroskopia është ajo që e fusin në gojë dhe kronoj stomakun. Dhe neve në Spitali Amrikan ne bëjmë vetëm me sedacion. Me sedacion. Sedacion për ata se kuptojnë doktor do thotë është një lloj anestezie lehtë e cila vendos pacientin në gjumë dhe ai nuk mban mend asgjë, pra ka amnezi, e thon ndryshe në gjuhën tonë. Dhe shumë herë na ndodh me, domethënë shaka është kjo me pacientët, por edhe i pjesë dhe e vërtet që pacientët kërkojnë kur janë të shëndetshëm, pra për shembull në stomakun e tyre nuk është gjendur asgjë. Dhe pyesin doktorin kur do ta kryej edhe një herë tjetër. Sepse kanë qef. Kanë qef. Nga ju vjen kjo pra? Atëre, ka të bëjë me unë kam drejt në atë që bëra pak më parë. Llojin e medikamenteve që përdoren sot. Sot anestezia ka bërë një revolucion, sidomos vitet e fundit. Vitet e fundit, këtë e ka përqafuar dhe Spitali Amrikan, padyshim, sidomos këto 10 vitet e fundit, përdorimin e medikamenteve të rinj, që janë sot futur në... Dikur, anestezia ka qenë një tmerr i vërtet. Për pacientin, për mjekun, sepse medikamentet kanë qenë me efekte shumë të mëdha në organizmin e njeriut. Me efekte të mërshme mbrapa. Të mërshme. Që shoqëroheshin më mbrapa me të vjella... Me të vjella, me një tmerr i papar. Kontrolli të mirë të dhimbjes. Imagjinoj si ka qenë. Edhe shumë efekte tjera anësore. Dhe ka qenë, domethënë, torturë e vërtet. Nëse i kujtoj një pacienti që kishte marrë dikur anestezi, dhe ti thoshë do marrësh përsëri anestezi, ishte torturë më vete. Sot është tjetër gjë. Po sigurisht. Anestezia ka bërë revolucion. Por unë jam kurioz ta di. Pacienti vjen operohet, nuk ndjen asgjë, del nga salla, është koshient, është i zgjuar pa dhimbje dhe ndoshta edhe ditën e operacionit mund të shkojë në shtëpi. Ne bashkë do jemi këtu deri në ora 23:19 minuta, do jemi këtu deri në orën 23:40. Kështu që do lutesha përgjigjet të jenë sa më shkurt, sepse dua të jashtë të gjitha. Sonte në fakt u bë një ndryshim në moment të fundit që nuk e dia dhe ka ardhur Asad Abdyli. Asad që është emri apo jo Asad Abdyli. Në fakt ka ardhur në vend një mjeku tjetër italian, i cili ai ishte në sallë këto momente dhe që nuk eri dot dhe në një mënyrë e zëvendësuar ty apo jo Asad. Unë nuk e kam zëvendësuar tamam. Po them zëvendësuar në studio. Jo në studio. Dhe jam kurioz ta di se kisha disa pyetje për t'i bërë Antonios, a mund t'ja bëj ju ato pyetje jo? Po sigurisht dhe mund bëhen disa. Disa mund t'i përgjigjemi. Disa pyetjeve ne edhe mund t'i përgjigjemi, sepse anestezia është një Grishpa. Ja për shembull, le ta fillojmë nga kjo që jam shumë kurioz. Me që ju jeni, po kjo nuk ka lidhje me pyetësorin fare kirurgji që dua unë ta di për kulturën time. Ku ka lindur anestezia e parë? A dim ta themi historikun e anestezisë? Atëherë ka një histori që në... Jo, ma thënë me dy fjalë, mos më thoni gjatë. Që në kohë të lashta, Mesopotamia e lashtë, me alkoolin, përdorimin e alkoolit. Qa bënin, pra jepnin alkool së murit? I dehnin pacientët. Që ai mos jetë dhimbje. Pra në fillim ka qenë deja me alkool. Dhe kjo ka vazhduar derisa... Pastaj ka vazhduar shumë vite, ndoshta dhe fillimet e medikamenteve, ndoshta do merrshin kuptim në kohën e Romës së lashtë ose Greqisë së lashtë
disa tikturave që përdoreshin. Më pasaj ka filluar në vitet në shekullin e kaluar me medikamente të cilat ka qenë shumë toksike, kloruri etilit, i parafundit i këtyre është eteri i famshëm. Eteri? Gjithë pacientët që kanë provuar eterin ka qenë një anestezi e tmerrshme. E tmerrshme? Po, pa dyshim. Dhe vitet e fundit me futjen e medikamenteve të rinj, të cilët janë përdorim të vetëm... O doja dhja historiku në fillim si ka filluar? Ky është historiku me alkoolin, pastaj duke vazhduar me medikamentet e tjera. I dehnin pra, thjesht i dehnin njerëzit në fillim. Thjesht i dehnin. Ja për filloj me ju, doktor Asead, Avdyli, për shembull, cilat janë ndërhyrjet, doktor, që ju kryeni në Spitali Amrikan? Praktikisht në institucionin tonë i kryem të gjitha ndërhyrjet. Dhe kur themi ndërhyrje, kur ja bëgë të pyetje një reanimatori, një anestezisti, ç'do me thënë? Pjesa e ndërhyrjes kuptojmë çdo lloj procedure që bëhet në spital. Në spital. Do më thënë, ne kryem gjithë gamën e ndërhyrjeve, do më thënë, duke filluar nga procedurat e thjeshta të diagnostikimit cilat realizohen me anestezi ose jo ndonjëherë, deri tek ndërhyrjet kirurgjikale më të komplikuara, ku përfshihen ndërhyrjet kirurgjikale të zemrës dhe të trurit, pra kardiokirurgjia dhe neurokirurgjia. Dakor. Të gjithë gamën e mbulojnë. Cilat janë, doktor Aseadi, cilat janë ofertat më të fundit në kirurgjinë e përgjithshme? E për shembull, këtë janë pyetje që kishte bërë për Antonion mua. Antoni nuk ishte kirurg, ishte anestezist. Jo, është kirurg. Jo, është kirurg. Është kirurg. E pa atëherë, s'kisha faqe, kisha vënë kirurg atje atëherë. A shikon Oriela? Oriela është vajza që merr me organizimin e gjërave që më vinë mua nga Spitali Amerikan. A shikon Oriela që unë s'kisha faqe, kisha bërë sonte një kirurg, një anestezist dhe një reanimator. Është një binom shumë i pandashëm. I pandashëm. Po sigurisht. Nuk ka sens. Dhe interesante është që para se të shkosh te kirurgu që të fut bisurin dhe të çan, ose të bën ato me kështu quhet, me endoskopi quhen ato. Endoskopi. Endoskopin, patjetër kjo nuk bëhet nëse skalon një herë nga anestezisti. Ai është i pari që sepse ai të bën disa pyetje, ai të merr disa është vizita preanestetike që themi, përpara operacionit. A është e vërtet doktor Asadi që në Shqipëri pacientët në përgjithësi, po dhe kultura e përgjithshme e njerëzve nuk e di tamam rolin dhe rëndësinë e anestezistit? Se thuash, e kujtojnë se është një gjë dorës 2 të 3, ndërkohë që është dorë e parë në një operacion. Për qeni sinqert, deri vitet e fundit ka pas një mangësi të theksuar, domethënë, në kulturën mjekësore shqiptarëve që i ka penguar, domethënë, njerëzit. E rregulloi Ledio. 3 anestezistë Spitali Amerikan dhe kjo meriton një duatokitje për Ledion, bravo. Një big up për Ledion, po bravo. E di pse duhet big up për Ledion, se në këto orë të natës, në orën pas orës 23, të bësh titrat, ndërkohë që çuri titrave nuk është në klan, se s'mund të jetë në këto orë, nuk ka kuptim të jetë, është sakrificë e madhe. Faleminderit Ledion, nuk e di si e ke bërë, do kesh bërë ndonjë magji. Po doktor, edhe? Megjithatë me vitet e fundit, domethënë edhe me zhvillimin e teknologjisë, me futjen e metodave të reja të informacionit si interneti me radhë, kuptohet që njerëzit janë më të ndërgjegjësuar dhe kuptojnë më mirë rolin e anestezistit në një ndërhyrje kirurgjikale, pra përgatitjen e pacientit përpara, vlerësimin e saktë të gjitha smundjeve shoqëruese, të cilat mund të shkaktojnë komplikacione të ndryshme gjatë ndërhyrjes, si dhe kuptohet rolin e anestezistit reanimatorit në menaxhimin e dhimbjes në periudhën si gjatë operacionit ashtu dhe pas operacionit. Atëherë, doktor Saadi, më thoni një gjë, lutem. Cili është risku të jesh anestezist? Sepse thonë që anestezini, nëse nuk është i mirë, nëse i mirë, e vdes pacienti. Nëse pacienti gjatë gjithë operacionit që ka barkun hapur, zemrën jashtë, e gjitha këto, është anestezisti që e mban në gjendje vitale apo jo? Po mëse anestezisti ai vdes. A kirurgu në një familje është një lloj kasapin, kuptim mirë të fjalës. Ai nuk do më ditë, ai merr bisurin, bam çan, operon atje brenda, manipulon, nxjerr gjithë organet, i kanë parë vetë, është një gjë e paparë dhe ajo e mrekullueshme. Po ndërkohë, anestezisti i shkret në thonjza në fakt, po në kuptimin vuan shumë sepse do që gjithë procesi nga A-ja deri te Z-ja të jetë perfekt. Ndryshe një gabim i vogël, iku pacienti. A është e vërtetë kjo gjë, doktor Asadi? Neve pacientët pa diskutim që si neve si anestezist, po ashtu dhe kirurgut i besojnë jetën, gjën më të shtrenjtë që kanë. Dhe pavarësisht rrisjeve, ne jemi të prirur dhe të përkushtuar që pacientit i bëjmë shërbimin maksimal. Pa diskutim që anestezia
ndërhyrja kirurgjikale dhe anestezia në vetvete kanë rreziqet e veta. Por që letërim të anestezia. Cili është momenti më i vështirë? Për shembull, a ka ndonjë luhati i moment saktuar pacienti që është i shtrirë atje dhe që është jashtë loje, sepse është në narkozë? neve duhet jemi Keni ju mundësi, sa mundësi keni të ndërhyni për të ndryshuar kokteilin, dua të them. Nëse shifin që ka një gjë. Keni parasysh e zëmbri moment imagjinojmë që jemi gjatë procesit, pa pritur, atje në ekran, në vend që të jetë kështu ajo gjëja normale, se fillojnë pra diçka ka. Pa diskutim në më thënë që vetë anestezia apo menaxhimi i pacientit gjatë anestezisë është një proces dinamik, pra ne jemi Gjithkohë në survejim. Dhe gjithkohës në survejimin e pacientit, duke vlerësuar gjithë parametrat e tij, domethënë, dhe në mënyrë që të jemi të gatshëm në çdo moment që të bëjmë ndërhyrjen e duhur nëse është e nevojshme. Larg qoftë në kjo këto janë gjitha në parim, se Spitali Amerikan nuk ndodhin gjëra të tilla po. Në parim, nëse pacienti vdes gjatë operacionit, i kujt është faji në parim? Është i kirurgut apo është i anestezistit? E themi dot? Është shumë komplekse kjo pjesë. Vërtet? Shumë komplekse. Nuk e futim dot. Mund të them që komplikacionet kirurgjikale. Tani po flet doktor Rinaldi, po. Komplikacionet kirurgjikale po flasim pak. Po shqip në vend të Antonios. Po. Doktorit nderuar. Janë diku mes 15 deri në 50% në varësi nga lloji i kirurgjisë. Komplikacionet kirurgjikale, po. Keni fjalën gjatë procesit apo jo? Patjetër. Ndërsa anestetike janë diku 5 deri në 15%. Domethënë komplikacionet anestetike në vlerë absolute janë më të rralla se kirurgjikale. Mortaliteti ose vdekshmëria nga komplikacionet kirurgjikale shkon diku te 10-20%. Ndërsa mortaliteti nga komplikacionet vdekshmëria nga komplikacionet anestetike është 80 deri në 100%. Pra që do të thotë me fjalë tjera, që ta kuptojnë njerëzit që mos u mbasin për Po ndodhi komplikacion. Është anestezistit faji më shumë. Jo, s'mund ta thuash, varet. Sa po e the pra është 80%? Nëse ndodh komplikacioni. Nëse ndodh, po komplikacioni nuk varet ta zëm, hipertermia malinje. Që do thotë diçka që i ndodh e shkakton anestezisti. Është një komplikacion që vjen nga lëndët anestetike të cilat përdoren. Dakord. Në rregull. Pra ideja e doktor Nardit ishte që janë komplikacion në lidhje me anestezinë. Dakord, e kuptova. Vetëm në rastet kur ndodh thua ti. Pra kur ndodh. E kuptova. Kur ndodh. Komplikacioni do thotë që vdekshmëria është shumë e lartë. Realisht sot, po flas në Spitali Amrikan me medikamentet që përdojmë ne, eksperiencën që kemi, mortaliteti në sallë është jashtëzakonisht, për mos thënë zero. Doktor Blerimi atëherë. Po. Blerimi Arapi, departamenti anestezisë dhe reanimacionit është një ndër departamentet më të rëndësishme të spitali, tash më e kuptuam po jo. Çfarë bën, më thoni me pak fjalë, ka të rëndësishëm këtë departament dhe pse themi se luan një rol tmerrsisht të rëndësishëm për pacientin, që se mund të më thoni me pika, 1, 2, 3. Atëherë është një departament që përbëhet nga 25 anestezistë aktualisht, që Shqipëria ka 140 në total. Vendet Spitali Amerikan janë 25 anestezistë. Dakor. E dyta janë diku tek 40 ndihmës anestezistë. Është ndoshta i vetmi shërbim që kemi ne në Spitalin Amerikan. 40 ndihmës anestezistë. 40 ndihmës anestezistë në të treja spitalet. Janë rreth 100 infermierë që punojnë në terapinë intensive. Dhe ekipi i fizioterapistëve që janë mbështetës në terapinë intensive. Është një shërbim i cili mbulon një gamë të jashtëzakonshme deri në 10.000 procedura në vit. Dhe në 10.000 procedura në vit. Që flitet nga procedura më të thjeshta, që janë sedacioni ose ai gjumi që folëm në procedura të thjeshta, në operacionet e kirurgjisë pediatrike, kardiokirurgji, neurokirurgji, mbulimin e urgjencave të kardiokirurgjisë, neurokirurgjisë për 24 orë për 365 ditë. Dhe urgjencave të tjera. Sigurisht ne merrem dhe me transportin e pacientëve të rëndë që kërkojnë nevojën e anestezistit. Plus ndjekjen me roje, shërbim në terapinë intensive, të cilën e bëjmë po ne. Para se të vite ju prapë, kam dhe një pyetje tjetër për doktora Saadin. Doktor Saadi, a është e vërtet gojdhëna qarkullon i popullit, cilët nuk janë spitalistë juve dhe që nuk kuptojnë këtë gjëra, që sa më i shëndosh ti jesh, pra sa më i shëndetshëm ti jetë, bullafiq ti jetë pacienti ose pacientja, aq më vështirë ka ti dalin narkoza? A është e vërtet kjo gjë apo është legjend? Ideja është këtu, domethënë që obeziteti në vetvete pa diskutim që i vështirëson të gjitha po themi procedurat mjekësore, procedura që mund të bëjë një pacienti. Sa i përket anestezisë, ne të gjithë medikamentet
japim në bazë të peshës së pacientit. Pra një kriteret është pesha. Pra na dhe pyet gjithmonë anestezisti sa kilogram peshon. Pikërisht, po kjo nuk do të thotë që një pacient që është i shëndosh nuk zgjohet në fund, domethënë. Thjesht duhet t'i japësh dozën e duhur. Thonë pasere që kujdes, ky është i bukur po ato zgjomi vallë. Duhet të shtoj një gjë tjetër, shumë e rëndësishme, Çani. Dhe në lidhje me ato që thash dhe përpara për përdorimin e medikamenteve, ne përdorim medikamente me efekt të shkurtër. Me efekt të shkurtër. Që do të thotë, me njëherë pas i mbaron operacioni, eliminohet shumë shpejt medikamenti. Eliminohet me njëherë. Me njëherë, absolutisht. Dhe kjo bën që mos kesh komplikacione dhe mos kesh dhe kështu të vjella abdalliqe. Anestezia në vetvete është si punë e avionit. Ka momentin e ngritjes avionit ose induksionin, temin e futjes në anestezi. Momenti i dytë është fluturimi që është i qetë, është operacioni. Dhe momenti i fundit është zbritja e avionit, është aq shumë ky krahasimi i vërtet sa fantastike është kjo që më the. Dhe momenti i fundit është dalja nga anestezia që është zbritja e avionit. Bukur shumë. Momentet më kyçe janë futja në anestezi dhe dalja në anestezi. Pra, ngritja dhe zbritja. Po Ledio. Po kur ka turbulencën. Sigurisht ne jemi të përgatitur për këtë. Bravo Ledio. Jemi përgatitur. Do të themi gjë që atë pyetje i bëra pak më parë, unë çan do që gjatë procesit. Siguria Çani, siguria jo në anestezi është ndoshta më e madhe se siguria që mund të ofrojë një avion. Më e madhe se sa siguria që mund të ofrojë një avion. Bukur shumë. Kisha një gjë tjetër, një kuriozitet tjetër për të ashtu, pa fëmijë tani e shef. E kisha në mendje edhe për të ndihmuar pak ndoshta edhe mund të vinë diçka. Jo, bukur shumë. Dua të themi gjë që ne si departament mund kesh dëgjuar në popull që thonë nuk e mban anestezin, nuk e bën, nuk e po. Për ditë në spitalin ton, pacientë të cilët kanë probleme për dhënien e anestezisë. Pra do thotë që ka vajt në spitalet të tjera dhe i kanë treguar rrisje të larta në anestezi. Dakord. Por ta them me kështu, jo përmburje, por ne nuk njohim pacient që nuk anestezohet. Rëndësishme është indikacioni. Qofse indikacioni është i vëndsakt. Indikacioni çdo më thon. Do thotë, qofse pacienti pse operohet, qofse pacienti operohet sepse ka një arsye të fortë, atëherë nuk ka pacient që nuk jepet anestezi. Po sigurisht. Doktor Rinaldi, kur flasim për anestezi, na vijnë ndërmend komplikacionet që folëm tani, që mund të ndodhin gjatë saj. Një ndër më fatalet, siç e thatë dhe ju, është hipertermia malinje. Çfarë është hipertermia malinje dhe kur ndodh ajo, doktor Rinaldi? Hipertermia malinje është një patologji gjenetike, domethënë individi në vetvete lind me të. Me fjalë popullore, ka shenja, në gjuhë popullore si i themin e kësaj? Dhe gjithmonë populli gjen një fjalë për ta thjeshtuar, se hipertermia malinje nuk është se kuptojnë të gjithë. Po përgjithsisht thuhet që i kanë dhënë narkozë shumë edhe. I kanë dhënë? I kanë dhënë narkozë shumë pa nuk eci mirë. Dakord. Narkozë me... Po e përshkruar term tjetër nuk di ta them. Dakord. Do të thënë individi lind me të, por nuk shfaq shenja gjatë jetës. Do të ekspozohet ndaj disa lëndëve anestetike të posaçme, të cilat quhen si për shembull kokaina, heroina, këto jo. Jo, s'ka lidhje. Janë tjera substanca, mos t'i bezdisim as njerëzit. Në fakt një lloj droge është anestezia apo jo? Ato koktejlet që ju bëni, droga janë. Po. Për shembull, jo si quhet petadina apo petidina, se petadina është ajo tjetra që luajmë grikut kur jemi smur nga bajamet. Petidina për shembull, është një lloj droge apo jo, doktor? Është, patjetër. Po është një drogë që nuk e marrin. Organizmi prodhon droga. Pikërisht pra. Organizmi prodhon 3 lloje morfinash. Bravo. Vetvete. Morfina pra. Morfina është baza e koktejlit tuaj? Po, të ngjashme me morfinën, po. Të ngjashme me morfinën. Dakor. Po cilat janë? Mund t'i numërojmë kod për kulturë? Morfina 1. Morfin, fentanyl. Fentanyl. Alfentanyl, remifentanyl, sufentanyl. Po janë morfinik. Po petidina ku jën? Këtu. Këtu jën dhe petidina. Tani, ju kur bëni koktelin? Këto janë substancat anestetike morfinik, ose të ngjashme me morfinën. Bukur. Po të tjera ka? Ka hipnosetativ të tjerë, futen propofoli ose diprivani, etomidat, janë benzodiazepinat, janë shtiopental, janë... Si këta benzo kush? Benzodiazepinat. Nuk e lidhje me benzina? Jo. Propofoli famshëm që humbi jetën Michael Jackson. Cili? Propofoli famshëm që humbi jetën Michael Jacksoni. Që quhet? Propofol. Dhe gabimi madh ishte që ai mbante mjek personal kardiologun. Mbante mjek personal kardiologun. Kardiologun. Sepse po këtë duhet të mbante në fakt. Sigurisht që duhet të mbante një reanimator. Një reanimator. Përdorimi nga një mjek jo i profilit
medikamentet tona janë me shumë rrezike. Pikërisht. Janë me doza shumë të limituara dhe duan një dorë të stërvitur, një njeri të lexuar mirë që t'i përdori. Sigurisht, në dorën një anestezisti ato janë shumë të thjeshta. Në dorën një anestezistit vërtet? Vërtet, kuptohet. Po, sigurisht. Jam shumë kurios, më sot, duke di kemi kohë apo jo, po kisha pyetje pa fund për të bërë. Doktor Rinaldi, para se të kthehem edhe një te dorë blerimi. Para disa kohësh, më thanë, në Spitali Amrikan, ju patët një rast të tillë ku një pacient pësoi hipertermi malinje, por farë reagimin tuaj në një kohë të shkurtër pacientja sot gëzon shëndet të plot, ndërkohë që kjo situatë mund të ishte fatale për jetën e saj. A e kujtoni atë moment dhe si? Është një moment i cili më kujtohet dhe na kujtohet gjithve shpesh, por që nuk duam, po truri bën ato lojën e vetë dhe e sjell gjithmonë në vëmendje të paktën një herë në ditë. Patjetër që kujtojmë. Edhe ky është rasti që mund të fuhet një kirurgji deri diku banale, në kuptimin që me rrisje minimale, ndërkohë pjesa anestezisë rrezikon jetën e pacientit. Jo se rrezikuam ne, po lënda anestetike që u përdor. Po pse? Janë një grup medikamentesh të anestezistë të cilat mund të nxisin këtë që quhet hipertermin malinje, që janë kontraksione ose shtrëngime të muskujve në mënyrë të egzageruar, e cila në mënyrë figurative bëjnë rritjen e temperaturës trupit dhe sjellin konsumimin me tepritës të oksigjenit, e cilat çojnë deri në vdekje, në komplikacionet shumë organe dhe në rastin më të mirë. Dakord. Temperatura mund të rritet deri në 46 gradë. Deri në 46 gradë. Pa pajtueshme me jetën. Me? Është e pa pajtueshme me jetën. Me jetën. Mbi 42 gradë, pra deri në 22 gradë është më shumë është pa pajtueshme me jetën. Në qoftë se temperatura e pacientit në këto raste arrin mbi 38, 99% pacienti është i humbur. 99%? Po. Po arriti mbi 38? Mbi 38. Po ne tani në gjendje normale që jemi duke folur sa e kemi temperaturën? 36.5. Nuk kemi asnjëherë më poshtë. Mund ka individ që kanë edhe 35. Dhe çdo thotë kur e kanë 35? S'është ndonjë. Nuk është ndonjë gjë, është normale. Janë shumë faktorë. Ka edhe infeksionet të cilat shfaqen me temperatura të ulta. Dakor, të kuptoj. Dhe siç ka makina, njeriu ka termostatin trunor, i cili bën regjistrimin e temperaturës. Ju flisim për temperaturën që matim? Po sigurisht. Dakor. Kur tha temperaturën, mund fakt imagjinova diçka tjetër. Temperatura e trupit në momentin e procesit të kirurgjisë. Po. Dakor, në fakt është e njëjta temperaturë, për të njëjtën po flasim fakt. Domethënë operacioni kishte përfunduar, ne ishim abstragova për moment nga termometri, po. Kishte mbaruar operacionin, ne ishim duke bërë gati që pacienti dilte nga salla, kur u shfaqen shenjat e këtij komplikacioni shumë të rëndë. Pra që u rrit temperatura zonjës? Jo, po nëse pacientin arrin ta detektosh në momentin që rritet temperatura, je shumë vonë. Po pra, në rastin konkret që flasim? Rrahet e zemrës dhe dioksidi i karbonit që se dia mund t'ja u shpjegoj njerëzit. Janë disa indekse më të rëndësishëm. Vit pas viti, shoqatat më me emër në botë anestezisë, që është ajo amerikane, ASA, dhe ajo britanike, merren me këtë pjesë. Dhe nxjerrin kriteret që t'jenë detaje që t'kapen sa më shpejt tek pacienti, në mënyrë tillë që edhe ky komplikacion t'kapet në atë moment kur jeta e pacientit të mund të shpëtohet. Ka mbetur akoma dhe 5 minutat e fundit. Doktor Blerimi, për pos anestezisë totale, e cila është anestezia që ne e njohim të gjithë, pra që janë gjumë total, tashmë ju në stanin tuaj e froni dhe keni kryer operacione kirurgjikale duke filluar nga më të thjeshtat deri te më të komplikuarat, ku gjatë kësaj kohe pacienti është totalisht i zgjuar. Çfarë anestezie është kjo, si e ka emrin? Dhe si funksionon? Kjo është në termin e përgjithshëm, se mundohemi të flasim sa më edhe për njerëzit që janë jashtë mjekësisë. Jo, sidomos për ata do flasim. Sidomos për ata. Është anestezia lokale, është një lloj. Jo lokale, jo. Jo, është, duhet t'ja shpjegoj në saktë se përfshihet dhe kjo. Janë disa përkufizime, ta themi, anestezi lokale, loko-regionale, të cilat të gjitha bëhen duke injektuar substanca por pacienti është zgjuar. Kush? Kur pacienti është zgjuar? Pacienti është zgjuar. Vazhdon të zgjuar pacienti? Vetë zgjuar. Po është koshient, domethënë kupton se ku është? Koshient komplet. Kupton të gjitha, por edhe nuk vjen asnjë dhimbje. Por nuk ka dhimbje. Po këto bëhet edhe për kirurgjitë e rënda për shkakun, sigurisht, neve kemi arritur dhe në kirurgjinë e zemrës kemi bërë
vetëm me anestezi loko-regionale, që do të thotë, vendoset një kateter në hapësirën mbrapa kurrizit, ose thënë hapësirën në spaciumin ose hapësirën imagjinoj, po. Përreth cipës së fortë të palcës së kockës, dhe aty injektohen substancat. Është një procedurë sigurisht e komplikuar, do një dorë shumë të stërvitur. Ne vendosim afërsisht tek vertebra, po e themi disa edhe për mjekët C5, C6, pra në afër vertebrat të qafës, dhe aty injektohen lëndët anestetike. Kjo ka indikacion shumë të kufizuar në pacient që kanë probleme të mëdhaja nga mushkrit, të cilët nuk mund të lidhen dot me aparatin respirator. Dakord. Si përkthehet kjo? Do thotë që gjuhën e popullit nuk mban dot anestezi të përgjithshme pacienti. E kuptova. Dhe ne përdojmë këtë lloj anestezi. Pacienti është komplet i zgjuar, operohet nga zemra. Sigurisht mund të bëj dhe muhabet ndërkohë me kirurgun. Po, absolutisht po. Janë 11 raste, i kemi publikuar edhe në konferenca evropiane. Në një konferencë është marrë dhe një çmim, ne kemi rreth 11 raste të deklaruara. Është për herë të parë në Shqipëri e bërë. Spitali Amrikan. Vendet përreth nuk e bëjnë dhe këto që kemi komshi që janë Greqia ose po është me risk. Thonë ju. Sigurisht bëhet fjalë ka një lloj risku apo jo? Ka një risk, por bëhet në pacient me risk shumë të lartë. Ku jeni të detyruar ta bëni këtë? Në mjekësi gjithmonë peshohet kush është risku më i ulët. Po sigurisht. Se risku është gjithmonë, nuk ka risk zero. Nuk ka risk zero. Po sigurisht. Doktor Rinardi, në fakt cilat janë përfitimet e pacientit që i nështrojë një anestezie lokale? Pra kur ai është zgjuar, ka përfitime pacienti? Pa diskutim. Cilat janë? E para është ndjesia pozitive që ndjen, ndërkohë që intervenohet, kryet operacioni ose një procedurë çfarë do, dhe ndërkohë edhe bashkë bisedon. E para, e dyta, ul stresin që provon organizmi. Kirurgjia është stres për organizmin. Prandaj ka lindë edhe vetë anestezia, që këtë stres kirurgjikal ta bëjnë sa më tullet, sa më minimal. Dhe anestezia loko-regionale këtë lloj stresi e ul në nivele minimale. Loko-regionale është lokale-regionale, apo jo? Është kjo që foli edhe doktor Blerimi. Jo, për ta kuptuar, loko i thoni lokale ju. Loko-regionale do të thotë kryesisht për ato që janë këto që bëhen në shtyllën kurritore. E qartë kuptova, po. Po bëhen edhe bloqe nervore quhet ose anestezi pleksiale që janë për nervat veçantë. Operohet dora pse duhet marrësh anestezi të përgjithshme, kur realizohet vetëm pirja e dorës, e thon në mënyrë figurative, dhe pjesa tjetër e organizmit është normale. E qartë. Gjithë si një ditë zakonshme. Përveç kësaj, është numri i trombozave që thonë, X ose Y individ pas kirurgjisë bëri trombozë në mushkëri. Duke ulur stresi perioperator ose para dhe pas ndërhyrjes kirurgjikale, bëhet që edhe risku për këto tromboza të ulet në mënyrë shumë të ndjeshme. Fakt tjetër i rëndësishëm që e bën të domosdoshme përdorimin jo në pak raste, është për shembull edhe lindja, një proces shumë i rëndësishëm, i cili na ka sjellë në jetë gjithëve, dhe këto bëhet një lindje normale me anestezi epidurale. Epidurale, po. Me epidurale është e vjetër, apo ka kohë që bëhet? Po, por lëndët anestetike besoj që përdoren në Spitalin Amrikan. Këtu ndryshimi, pra. Kërkoj falje ndoshta, po besoj se pothuajse ekskluzivisht vetëm ne. Ajo thonë që është e dhimbshme për femrat që lindin apo jo? Lindje pa dhimbje. Është lindje pa dhimbje ajo. Domethënë nëna ndjen kontraksionet që duhet. Po pra tani pyetja kjo është, në momentin që bën epiduralen që thonë, kur gratë lindin, a është e vërtet ndërkohë që duhet që të jesh dhe ndërgjegjshme që ta shtysh fëmijën të dalin, sepse thonë që nuk e ndjen fëmijët. Jo vetëm e ndërgjegjshme. Nuk e ndjen bebe thonë në bark në momentin që bën epiduralen, sepse jo, s'është e vërtet. Nuk është e vërtet kjo. Është legjend. Dakor. Nuk po them se s'ndodh, po nëse je rigoroz. Po pra. Je i mirë trajnuar dhe njeh atë çfarë po bën, pa diskutim që kjo është nuk ndodh. Si punë e makinës. Mund të ecësh me shpejtësi të ulës, bën aksident. Po ecësh me shpejtësi të lartë do bësh aksident. Pra nga avioni, doktor Blerimi kalon te makina. Kjo është dhe doza. Nëse ti përdor dozat e larta, sigurisht gruaja nuk do ta ndjej. Po përdor dozën e duhur, sigurisht që do jetë efektive. Anestezi, reanimacion, folëm sonte zonja e zotit Spitali Amrikan, teknologjia e fundit, mjek të papar janë 25 anestezistë. Këtu janë vetëm 3 sonte në studio, është doktor Blerimi, doktor Aseadi dhe doktor Rinardi, po janë i bie të jenë dhe 22 të tjerë që punojnë në stanin tuaj, plus ndihmësat që keni atje.
Para se të falenderoj që më erdhe në studio, zotrinj, jam kurios ta di, po këtu ka vetëm nga një fjalë, se të jemi në fund, po e filloj nga ju, Aesat, më thuaj Aesat, të lutem, e di që do jetë detyrë e vështirë, ku ndryshon ti Aesat si anestezist, nga anestezisti Blerim dhe Rinard? S'ka floka, mund të them unë. E dia që të më thoshtë, e dia që i mungojnë flokët. Po unë do të di, ti pse jenë ndryshe nga Rinardi dhe nga Blerimi? Në zanatin tënde ka fjala. Atëherë, çdo anestezist pa diskutim që gjatë formimit të tij, domethënë, krijon një farë profili. Grish pas, se ju nuk mund të jeni copy-paste. Në mënyrën... Edhe se shkenca është ajo, apo jo? Në mënyrën, në artin e dhënit anestezi. Megjithatë, domethënë, ne të gjithë, paktën në spitalin tonë, jemi mjek, domethënë, cilët ndjekim protokollet. I grish pa. Ju jeni sklever të protokolleve, apo jo? Protokolli në... Dhe njësot që ndjek ti, i ndjek edhe Rinardi edhe Blerimi? Ajo është... Nuk ka asgjë individuale që ju mund të fusin nga vetja? Nga vetja pa diskutim. Asgjë personale? Nga vetja pa diskutim, për kushtimin. Për kushtimi? Pra vetëm këtu ndryshoni. Rinard, e njëta pyetje edhe për ty. Po, ajo që mund futet e re është duke bazuar në fakte të provuara dhe shkencore, dhe jo të futesh me idenë që ta provojmë, jo, një diçka në qoftë se nuk ka fakte që është e sigurt, dhe është komforte dhe e sigurt për pacientin, atër nuk ka kuptim që të realizohet. Kuptova. Blerim, fjale fundit? Ne kemi një profilizim të Spitali Amrikan. Do thotë, çdo anestezist ka një profil, pra bën më shumë. Për shembull, unë, Rinardi dhe Asadi bëjmë kardiokirurgjin, neurokirurgjin. Sigurisht janë... Kardiokirurgjin, neurokirurgjin. Janë dy specialitete që kërkojnë një përgatitje shumë të lartë, eksperiencë të jashtëzakonshme. Ti dhe Asadi apo ti dhe Rinardi? Unë të tre jemi në punën dhe në anestezinë e kardiokirurgjisë dhe të neurokirurgjisë. Po fali sekond, pse kirurgjitë e tjera ju nuk i mini përshqipë? Sigurisht që japin, por kjo është maja e të themi kirurgjive. Neurokirurgjia, ka bëjmë me trurin, dhe kardiokirurgjia ka bëjmë me zemrën. Janë specialitete, të themi kirurgji, procedura shumë... Pra që se ka një operacion stomaku apo se çfarë ju nuk hyni? Absolutisht hynë. Por jemi më të profiluar. Ka të tjerë duha the, prandaj jemi 25. Sigurisht ka të tjerë. Pra jeni të ndarë. Jemi komplementar. Komplementar. Po ndërkohë, nuk është se ju me që merrni me këtë s'mund të bëni stomakun apo jo? Sigurisht. Një që bën kirurgjinë e fëmijëve mund të mos ta bëj dot kirurgjinë kardiake. Po ju që se bëni një që bën kirurgjinë kardiake sigurisht jep anestezi. E bën dhe fëmijën. Absolutisht po. Është e sigurt. Absolutisht. Se për shembull te dentistët është ndryshe. Dentisti i fëmijëve që bën vetëm fëmijë, është sigurisht shumë i mirë se një dentist që bën vetëm të rritur dhe që mund të shkojë ndonjë fëmijë. Sigurisht kjo ka pjesën e vërtet, po thash gjithmonë, anestezia në kardiokirurgji, neurokirurgji është tjetër botë. Puf, që se na shikon, për ty e kisha. Me qira fjala, unë falenderoj jashtë masi ju kisha në studio, dhe para se të ikni, unë kam një zakon, që se hej dot, me që ka 3 spitale amerikane, 1, 2, 3, dhe nuk e ditë ndoshta të hapet i 4-ti, pacienti po na shohin tani në këto momente dhe që se shpejt do jenë në dorën tuaj. Dhe do marrin atë paf këtu edhe hop, do shkojnë në botën në një botë pa parë, në një botë me ëndra. Ku mund të gjejnë? 1, 2 apo 3? Atëre ne jemi... Blerim, ti ku je? Ne të tre jemi tek 3. Të treni të 3. Treshja e Spitalit Amerikan 3, ishte sonte në studio, i përcjellim me trotokitin e muzikë. Faleminderit.